Po, Andi. Zotri, si mendoni ju se mund të ndikoj diaspora tek zgjedhjet e ardhshme në vendin tonë? Unë për mendimin tim është që zgjedhjet të kalojnë favor tjetër. Nuk jam dakord me këtë lloj qeverie. Pse nuk jeni dakord? Nuk jam dakord për shumë gjëra. Po këto është pakarancia e gjithë popullit, nuk është puna vetëm ime personale, po e gjithë popullit. Jam të pakënaqur, llogaritë kap çdo person vetëm duke u qajt. S'kemi s'bëjmë 150.000 lekë, tension nuk kalohet. Dhe mendoni se duke ndryshuar qeveria do përmirësohet apo jo? Nuk e di. Mendimin e diasporës. Mendimin e diasporës unë mendoj që me kalimin e kohës mund të rregullohet, po shumë vonë. Shumë vonë. E kuptova. Zotri juve? Dy fjalë. Ja. Po le ti gjë tash janë. Ketë pesës. Edhe një herë? Fishe për mua pas fond, das më atë. Okej. Mirë, kur dhe ka mikrofoni lajt flet. Shimadhe, dakord. Kuj gjen këta? E përshëndesim Labutin, ndërkohë fjalën e ka Ola. Dhe flasim pak të dashur miq për diskutim.